Ky emision mundësohet nga Podravka. Ushqimi është gjëja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore për shkak të orëve të gjata në prova nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve kur ka ardhur ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë në Pasion e Profesion, e kam pranuar me të parën. Super eksperiencë. Qaq shumë kom su sa që tash taq montoj kuzhinën. Prandaj, sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këti emisioni. Dallimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim gjithmonë jenë rol, e në gatim je vetvetja. E kur je vetvetja, gjithmonë vjen originalitetin pah. Si vjet, do të kemi shumë mysafir në gatim. Njerëz që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do të na tregojnë për ushqimin dhe do pregatisin receta. Unë jam Shengyl Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Mirëmbrëma dhe mirë se vini dhe mirë se ju gjej edhe në një epizod të re të Pasion e Profesion, edicioni familjar. Kësaj radhë i kam dy motra. Zdin cila është më e suksesshme se tjetra. Kanë shumë çka flasin e ju keni shumë çka mësoni e ndëgjoni prej tyre. Dy motra shumë simpatike, shumë të këndshme, që unë mezis po pres me i prezentu. Po para se me i prezentu, për një me po drap shumë faleminderit për krejt këto që ti e bon për emisionin tonë, sepse, mos me qenë ti, nas ishim këto. Pikirim meni herë. Si Dorela dhe Albina Kelmendi. Jemi motra kalablak. Jena motra kalablak. Qërë me, anë që më këtë të brapa në kohë. Jena kohë të bogë, se qështu shka ishim në shkollë. Ti atë bashka? Po. Mirëmbrëma. Edhe mirë se vjen, shumë kratësi. Faleminderit, nasi edhe. Mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Nasi edhe për neve gjithashtu. Qësh pëndini këtë kuzhinën tonë? Shumë mirë. Qërë, këto kretë një janë mirë, po tani kur të përvjelën për me gatu, me rëndësikëna me hongë në funda. Kreti ka ljojna, me rëndësikëna me hongë. Me rëndësish me shiju pjatën e njona tjetërës. Dhe të shojmë se pjata cilës... Lumja Albina. Qërë, nësë... Me gojnë start. Me gora pëdërzona me njëherë, përshoj bajrake. Mojnë mojnë me përshoj bajrake. Kur si djetë? Kur si djetë? Sa njësë në mësusin e mire, kjo pasë. Ta shka njësë mu bënë zonë që maj mirë se mësusin. Ta shki kemi shumë qka që ka me folë. Mirë mundin i me ura atu, Albina, Sidorella, urnoni në për tavolina. Jo, mëna. Atër na isë po hupim ko, edhe po e thrasim andin, kuzhinjerin tonë. Kjo është një primajt më të mirëve në botë. Ma shumë gëllë që më rritës me anja. Ka gajle, me qëllime. Ondi hajtë rritës të kaune, ma shumë. Misë herdhët, sot kena vendosë me bo fileto pule. Fileto pule, okej. Do të ashoqojmë njën pjatë me pire, tjetër me pak perime. Do më fërë është e hapun kjo, kush donë me pire, kush donë me perime? Më varët edhe për mësafirëve. Kemi vendosë me bashkë punë. Si edhe pire. Ama jo të gaqme. Po, ja, të gashme nuk i kam në apone. Ja, si i bënë kjo shumë mirë. A po? Shëmë përqatë ojë. Bile bashkë i thashë rrugës. Ku ja keni qëllu bashkë qëtu. Ani përbojnë veç pire ati. Një një është bëna ja. Do një i lirë, pro mosi. E bojnë këmë vini. Faleminderit shumë. Edhe këtu sigurisht për cilën me krejt... Melmesat të fotografkës. Melmesat të fotografkës. E, para me nëmërë. A bedin që jam sula angër sup gjelit edhe të lopës. Ha, ta shë kena me perime. Mas kërkesave të shumëta, të e marë parasysh që gjdo 30 sekund pihet nga një sup e Podravkës, Podravka ka vendosë me në befasu. Pra, këtu mrenda ka karot, ka qep, qa që kjo? Nësë për të kalëzoj. Kalëzoj mëri? Rënë se linoje. Ha? Rënë se linoje. Edhe qasi. Pra, qep, karot, edhe rënjës. Sot kema mi provu. Sot kena me provu, du të me provu për me ditë. Falim derit fotograf, bashkë që ka në kam ungu. Okej, ju e kini shportat këto afer tavolinave t'juja dhe venin këtë kandin tonë të ETC-s. Këto i kemi krejt, hym me një shport edhe del me 5, sepse gjithë shka i kje dhe qmimet janë shumë të valiqme. Shërbehuni, për çka të që keni nevoj, mund të një prap me u këthy të ETC-ja.
Ai mure që umshin? Po, po, a dhvim që... Jo, musim dhvim. Po, më duket në regull jena, a? Nëse jemi në regull, jetë ishtë të tavolinat, ma di nëse në ndërkohë nevojitet diçka, këtu i keni krejt melmesat, keni mishin për para. Drejla, ki patatet i ajo? Jo, patates mora, son e patave shperime. A, ti me perime ke vendos me bo, okej. I keni për parset para vetës. Nëse do një mej me vnu, me rujt garderobën. Po, qësh jo. Edhe qa mora është të një... Edhe qësh? Melmes. Dere sa misafirët tona e marim pak vetë, në shojnë qka kanë marë, qka kanë blenë, me qka e në furnizune, të sënë, e shkojnë me blokën e partë marketingut. Dhe, këthejmi, pas qëk. E, okej. U këthy me njëherë, këtu vesh me njëherë kam fillu diska qep atje, qep këtu. Po, po. Po do një me njëherë, në. A, vesh zdut me më kap kamera, kur jam të hyqeru qep, se shumë... Keq i qërona? A, shumë keq, bona. A pregadit në... Kësi farsani? A pregadit kështu? A i prej kështu? Qështë moj, qështë kam ko? Unë zdin që ato me, kur të kam ko? Kur të kam ko, kur jam të shiju kështë procesin e gatimit, e përdorisht da. Kur të kam ko, krejnë. Krejnë që aty shpejt e shpejt. Shpejt e shpejt. O, kom dëgju që të pëlqenë kuzhina? Më pëlqenë. Jo, ashtë shumë. Se nështë adhe pëse s'kam ko shumë e përgadin. Shumit e në rast e përgadit i veç se du në me hongër t'i qka. Po, kur kam ko e shiju, i ka gja shumë procesin e gatimit. Qka të pëlqenë e me shiju edhe kur qesë në tavelin, nuk e qesë gjithmonë vesh një sen, po i përzi shumë. Edhe ti e dherët kështë... Shumë sene. Unë qashtu, gjdo vakt, s'ka lidhja është më nxezit dreka darka, kështu e shkundi i frigoriferin edhe binë sena të zinë. Krejt. Pri, ombël, gjelët. Duna mi kombinua me dhe gjelët për ndryshe. De, dule dhe një osionë qashtu, që i han krejt. Se tu qëru kje. Apeni tu qëru kje, pëse apeni në që apë fatë. Sa të i pëlqen Albinës kuzhina? Me hongur më pëlqen shumë. Një të rja sytë. Nuk jam shumë, ma shumë jam ka brumat. A, po edhe ti? Kam qef, dhe me thonë qka ka të bëj me brum. Nuk jam kështu fanë se piteve e këtyne, po do krejlone, do... A, të sitë, do flijat, do palacinka, do lukume. A, ne i knej. Për ndyshe saj, kushton rëndësi kuzhinës, apo... Na e dim krejt që dyjat janë shumë të zonë, una kur ju prezentova fillimisht, thash jom me dy motra shumë të mira që kanë shumë të qka flasin edhe janë të sukseshme dyjat në formën e vetë. Unë po filloj prej te e. Verës, kuon kur jemi shumë të angazhum, hekim keq shumë e ushqem, se normalisht asë nuk kemi kohë edhe kur konsumon ushqem jashtë gjithë kohës, ma veq e bënd të kryme atë vaktin e... Asë nuk e shion faktikesht. Nuk e shion edhe... Qa që nuk kam ko me hongër verës edhe nashtë adhe prej në zetit e krejt qka kom pas munges gjatë verës unë shtator të torë nëntor gjithë ditën, do me thonë qka të ka. Po, a? Po, mas shumë t'ju merë mali për këto gatimet e shpis, gatimet që na ka bo mami. Ndryshe kanë erën kër pregaditën shpe edhe ndryshe është era kër pregaditën. Po, ta shka njës me mhi në qef me gatu për munona. Do pëthon, ka fillu me të pëlqyj kuzhina? Po, edhe kom njësë mu interesu pak me receta e mi anisë me ka... Po sa të që i lezoj recetat, ose me thirë si dërejle në telefon, ose mami, ose dikën... Po qështu mësohen, ka dalë, ka dalë? Po, ka dalë, normal. Po, një sen e di që qa të bëj, e bëj me shije. A po, si dërejle, është qështu? Si kom provu, alo. Tre kokush të regën për gadime. Alonin do të me pyt, pa ati si besej shumë. Po dhe se e mbron. Ja, ja, ja. Më dhonë, alo, nuk e pas ka shiju një pja ato ndër. Po, tash, one si dërila i kena orarët kritë ndryshe, nuk është që një kokur jena konë, para se mu martuën e tash u martuë dhe Siderila e jemi konë banes bashkë, Siderila e ka posë shkollë në përfuni banesis të në kohën e kemi kalu bashkë, kemi posë kohë edhe nëse jena konë zonë që atu jemi taku tash jemi kjo në lpion onë e krejt dikun tjetër edhe për që ata dhe nuk... E po jeta i ka këto? Po, normal. Që se cila shkollë ma se ne i rrugës vetë. Po të regoma një qatë rrugën deri të kjo pjesa e rrugës kur jeni martuë dhe se cila e ka shpine vetë. Qështë jeni rritë afer njona tjetërës?
pandashme. Ti si motër më e madhe. Gjithmonë më e madhe. Gjithmonë Albinës. Kra e mi marë krejt gabimet për mijone. O, shështu Albina? Albina nuk ka qenë qa që e urtë si fmi. Jo, jo, unë e urtë kam qenë. Jo, mëre. Nuk e di qa këtë të tregu si dërina. Këtë të tregu që është mundu me qenë për kraja e otë, gjithmonë, po një kosisht edhe me ti gabimet që i ke bote, mi mbajtë si dërela mi shpinë. Po, një ona tjetër. U ko qëtë se u menu një dy mjë kam. Jo, në është ta fakti që unë jam angazhu shumë e re me muzikë, si Dorella me mamin gjithmonë jenë munu me më kursy prej këtyne punëve të shpisë. Nuk është që më kanë kursy veç mu, mami munu tri vajzave me na kursy se ka provu vetë këtë rukëtime dhe ka thonë jo mësë me pasë ato sfidat sikurone që i kon pasu e këshën e rukëtimin e juj, punani, shkollohune, këto sene tjera kretu një kry, po ka pasu edhe momente që pak unë isha ketë se unë isha pak e përjashtume, si dëmës në kuzhinë ose me anë i musafer, diçka, onë dëmë thonë këm nejtë dhe gjithmonë kanë bo hajgare me mu, Albinën e kena musafer, aponin? Jo, jo. Aponin për ty jo të folë. Jo, jo, në kesh të folë për fmi, kur ka qenë Albinë. Jo, kur u rritë, se kur u rritë, anje kena morë vesh. Për s'po mnina, jo, s'po dënë me ni. Gjithmonë, Albina me vlaon jënë mëshatarë. E ka një vjetë në mes. E unë e ma e rritën, një më kanë kështë pak edhe ma e tërhek, nësë jëmë rritë mes të rritërve. Gjithmonë, ma e rritër se sa mosha jemë. E tash, Albina, kritë problemet i ka pas me vlaon. Unë e shkësha me mësu. Këta vishin kështë me mësu me mu. Vaja kështë. Edhe qka bëjshin, kjo aja bëjke vlaut. Albin, apo rejhëm. Edhe u qëjshin, u shtrejshin karate. Tani vike mami, pse si keni bote tyrat, kush e ka fajin? Si Dorella. Si Dorella, se ma e madhja. Qashtu shkojnë, këtu matë mdhaja, gjithmon i bajnë, e bajnë barën pak matë madhe, se sa... Unë e vetë jo motra e vogël, kështu që pedim. Jo, na e kemi edhe një motër të vogël, kështu që ajo është do me thonë ekstra neve. A po, ajo i ka këtë një qëtë. Ama ajo për me gatu e për këto është profesioniste. A po, a? Veq e përdorë shumë elmesa e na tani pak e këndërshtojmë. A është mirë me përdorë shumë elmesa i ndëruar kuzhinje? Dëshirës është? Ajo, si veq si pas dëshirës vetë i përdorë. Po që është të zbulon receta të reja. Po. Një familje muzicientësh, me tonë. Përën shumë trallë të na qështo, prej matë vogli dhe rritë e maj madhi me qenë muzicientë. A ka shumë muzikë brenda jush, shpe? Po, unë po flasë për pjesën para se me u rritë na, mu angazhu se cili me drejtimet e veta, muzikat e na, gjithmonë ka t'inglu dikon, edhe nëse dikush ka qenë në shpi mësafer, qovë një mjeshtër që ka arë me regullu diqka, gjithmonë është hutu, se gjithmonë ka dëgju muzikë. Do me thonë, jemi rritë gjithkohës me muzikë që s'ka mungu muzikë asë një herë në shpi tonë. A ka ma mirë se që është më njës në dëgjën muzikë. E sa jemi në të folë për muzikë, na e trasim në ardhin e dhe ndryqimin me na këndu një këngë. Se di që fare. Shorty got down, good lord. Baby got him open all over town. Street the pistol, don't play around. Cover my scout, gotta keep all the bound. You get him beat his forte. Each and every day, true player away. I can't get her out of my mind, no. I think about the girl all the time, no, no. East side to the west side, pushing fat right, got no surprise. She got tricks on the stairs, stacking all the cash, fast when it comes to the gas. By no means average, you know, wish she's got a habit. Cause baby, you're a perfect 10. I wanna get in, but can I get down so I can win? I like the way you work it, no the giddy. I gotta back it up, girl. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, girl. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, girl. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up, girl. She got lesson style,
street knowledge by the miles. So baby, never act wild. So very low key on a profile. Catching feelings is a no. So let me tell this how it goes. Cause the words spin the verbs. Love it, it grabs to freak what you heard. So rolling with a fatness. Never quit, know what the hell is. You gotta be to play. Just a shorty bang bang to look your way. I like the way you work it. A damn nice track tight every day. Cause you're blowing my mind, baby, in time. Baby, I can get you in my ride. I like the way you work it. No diggity, I gotta back it up, girl. I like the way you work it. No diggity, I gotta bag it up, girl. I like the way you work it. No diggity, I gotta bag it up, girl. I like the way you work it. No diggity, I gotta bag it up, girl. Po duket. Era, po i vjen shumë e mirë. Ah, valla. Shë ke përgatit? Vetëm e ke marinu? Po veç është marinu me veget, edhe me biber të zi, edhe kemi qitë me u përgjit, e kemi donë mes, shë kemi qitë dhe brokoli, edhe shë ta shpesu si një supë podrafke. E bojmë edhe një supë. Për ndryshë të e ke një shkollë të muzikës. Po. Na fol pak për shkollën e muzikës. Shkollën e kam që 3 vjetë, ka fillu si e vogël një kurs për piano edhe për këndim, po që përshkojmë të rritë dhe vetë. Shdo ditë u zgjeru, po. Në hapat sigurt. Në hapat sigurt, ka dalje po sigurt. Kështu mirë, jemi tash në Ulpion. Unë bëj piano, unë bëj piano edhe këndim, gitarë, instrumente. Do më thonë kretë instrumentet. Po, po, më varet që ka kërkohet, për pos baletit jo. Tjerat instrumentet muzikore të gjitha. Par moshe, prej 6 vjeq e tutje dhe tritoret. Kam edhe 50 vjeqare dhe ma tritor edhe në 30 dhe 20. A di qka po më intereson? Po shkambull unë për vetin nuk e di asë një instrument me ekzekutua dhe ndi vetën shumë të mangët. Po shka kësha saj. A ka që vinë dhe thonjë nuk përdu me u bo profesionist? Thjesht përdu një kultur për vete me pas. Po, vinë për shkambull ka raste që vinë shumë tritor që normalisht i kanë jonë me një morë shumë të pjekur, po që gjithmonë ju ka mungu me pas një instrument ofër, edhe vinë kështu me shumë qefë edhe e shësa shpejt arrisin, se qatë shumë dojnë, vullnetin e kanë të për të madhe dhe mbrinë shumë shpejt ato që kanë dashmir, po ka edhe fmi që dojnë, normalisht gjithmonë fmi të pak ishtyjnë edhe print, po edhe fmi që kanë qefë muzikën, dojnë për me ardhë edhe vish me pas një hobby që me skrit punve tjera, me pas një instrument që ullë është mbrami edhe e qëtësë në shpirtin. Oh, sa kjo pas qef me ditë që është të mu ullë mbrami edhe me qëtësë në shpirtin. Po kështu po du të me lëshu një YouTube. A e dhe të mësaj. O, me shumë qef. Kur vonë nuk është. Kur nuk është vonë me mëshu instrument. Gjithë shka që do njeri u mundet me arritë. E, shumë e vërdit. Aty s'ka dilemë. E si e ndim vetën ti si profesoresh? A gjithmonë ki dashme, apo më qëtë, apo ma shumë ki pas qef me këndu? Faktikisht, unë këndimin e kom fillu kështo si rastësisht, unë dhe me thonë, me bashortin edhe me shëshni. E fillu më kështo si për hajgare, ta një mbet ndirë. Për një me. Mbet për një me. Po gjithmonë si fmi e kam ndru me pas një shkollë timen. Me pas me jepë mësim. Edhe kër kom fillu me majtë, mësimin me nëzonësit, normalisht njëherë në fillim ma pak nëzonësit e kështu, e shisha sa shumë më pëlqejke, edhe shkrina kur jam e mes të mime. Tipër. Edhe tashti këndimin e kom lëm pak anash, po fokusona veç të shkolla, si që ajo për më plëtsën edhe për më bërë me unë i te i për mirë. E rëndësishme është ti më undi e përmbushën, kur ti e përmbushën atë energji e shpërndanë edhe në fmi. Po, shumë e vërtet, kështu që njerë për njëherë, veç shkollën e kam
Prioritet. Prioritet edhe... Po, pse se, veç pse më përmbush. Jo pse... Na i sen diçka anës financiara, diçka se normalisht këtë dhjetë që këndime, këto janë, kanë gjithmonë pak ma shumë përfitime, se sa me punu në shkollë. Është e mundimshme edhe pjesa e këndimit, po është e mundimshme edhe në shkollë. Është përgjithsi shumë e madhe. Fëmijët marrin shumë energji, veç prej kërkesave. Tani pak edhe unë jam shumë ashtu që kërkoj, kërkuese më e madhe se sa që duhet, si prej vetës, si kur prej nxarë të vetëmi. Po që e shijet me kohë të falenderohen. Do shta ta shijo, se janë sepse janë shumë të vegjel, por me kohë të falenderohen. Ka edhe prej atyre që veç e kuptojnë se sa shumë punoja dhe për mu, në fund vitit, kur krejt vina ashtu, më përqafojnë edhe në ku, s'kena me u po të në verën. O, që ajo është në cije. Në cija ma e madhe. Që është përmimi ma e madhe. Po, e vërtit. Që, s'nallet njeri, 2 orë mi pas në emision, në vish 2 orë kanë që ka të regojnë. Që tu... Naja, kena njës mi kërku. Sosin, nuk e di që ka bërë sakt. Kër ka qitë me në mesa, shia shumë e mirë sa e kërkova. Që ty ka qep, apo? Ka qep. Garant ishka të ambël, ka? Po. Piret janë përfundu, mishë... Piret janë përfundu. Cila është, përshamu, kërë më pysin mu për teatr, cila është shfaqja? Zakonisht këtë shfaqja të mendoj që i kom të mira. Po që të mune veqoj dike, diqka. Në cilën kanë këti ndihësh, ndihësh Albin? Që ka njerë dhe vetit këtë qifë mi a këndu, se le mu dikujt. Se di është shumë e vështirë dhe nashta që jëm e fokusu me shumë edhe të muzika e vjetër folklorike edhe ja kom e kom po të vetja që unë në makinë rallë herë lëshoj muzikë, e lëshoj një radio diri sa të bi me një muzikë që unë dëgjohet. Po nëse hi me dëgju diçka vetën, jënë veç kongët e albumit të kongëve të vjetra që i kam rikëthy në zhandrin tema, ashtu që shkom qefën e me i pa, me i dëgju, edhe gjithmonë jënë që ato kongë. Është konga e parë që dëgjoj Nana Loke, Zokut ka mëj qifteli, Hajredin Pasha e këto të ashti që e kënaj gjithë kohës, nuk më bjenë menë. Jo, nuk bjenë menë se veç është e... Sa dhe që kom kongë të mija, që janë të mija të personale, po i bëj me shumë qefë, se qa do që kënaj i kënaj me shumë shpirë, me shumë dëshni, nëse nuk e ndjej, nuk e marë atë kongë, po... Në përdo, duhet diska me të bosh të të lukë, thiq, klëk? Po, muve që ato Madridin zemre. Qka ta dritë, se thonë një dritës, që të më duhet me i besu. Po. Kur të thotë zemre që po, duhet me e marë. Sa dhe që ka me sjellë kongë të mija, kongë të reja, albume, plëtë, one prapë se prapë nuk e mundallë asë njëherë me ljubu me gjithë, halona i kongë matë vjetër me rikëthy, ashtu që shkom qefone. Shumirë, kemi nevoj për me ndigju kongët e vjetra. Kongë Shqip. Shqip, pa tjetër. Kongët e vjetra Shqipe. Do me thonë gjithmonë kongë patriotike. Jo, absolutisht, ne kemi kongë shumë të bukra. E kemi një repertoar shumë të pasur të muzikës tonë, kështu që pse mësme rikëthy me modernizu pak. Me modernizu pa ja humbë atë thejtë, atë bazën, po. Për ndryshe, një risi shumë e këndshme që unë për veti me zës po pres, po jem e bidhun që edhe publiku mbra pa ekranit me zës po presin me ndëgju. Oshtë një bashkëpunim që e presim shumë shprejt prej Albinës. A mund është pak me na folë për albumin e radhës? Po, ka ko që kemi fillu me punu me Armen Drejgjepagicin edhe Aida Barakun për albumin tim të partë të kongëve të mija Sola, edhe tash kom fillu me u marrë ma seriosisht me këtë punë, se ndështa dhe kjo angazhimi e Eurovisionit nga ka marrë shumë energji, s'kena pas ko absolutë me marrë me diqka tjetër. Kështu që po, kom fillu me punu edhe kismet maksimumi vitit tjetër, fillimit vitit 3, albumin Mezes pa pres. Dhe tjetë. Do më thonë është një kombinimi atashëm, Albina, Armendi, Aida. Përveç këtyre, Armendi dhe Aida kanë shumë kongë të tjera të cila do i punojnë për mu, po me Armendi në halosim i taku këto ditë vele si dalë këmë e thijin. Se Armendi është kuptohet të shumë i angazhum, ka shumë projekte, nuk e ka veç Albinën, po kemi shumë kongë të cila të dojnë. Për afërsisht, zhandre, apo ka me qenë dishka një mix? Ka me pas balada, ka me pas paritike? Albumi ka me qenë mix. Edhe në studio ku jam të i punu orkestrimet, i kam thonë nuk kam qef me pas,
kur gjo me njona tjetërën, thjesht që ashtu qysh e ka shpirtin, ka nga qatë orkestrim që e kërkan, unë nuk e kam problem, nështë ta që është një problem që mui me iknu shumë zhandre dhe tani nuk di as ku mu fokusu ma shumë, po nuk e kam problem dhe me thonë albumin me dalë se cila kong në natyren e vetë, në zhandrin e vetë. Pa, po që pa insistu shumë, pa e sforcu. Kuptohet kong të Armindit edhe Aidës për Albinën. Mezis po presë, unë po thonë për veti Mezis po presë. Një album? Apo? Masani. Po, qysh jo, deri sa të jemi të fundi i albumit, pastaj kemi mu marrë me këtë pjesën organizative qysh me promovu albumin, kështu që besoj edhe një koncert shumë i mirë këmë e qenë. Ah, e që kjo qenë ka diçka ku duhet na me shku. Super, për deri sa prapë vazhdojmë veç flasim për muzike, për muzikë, na shkojmë njëherë me blokun e dytë marketingut edhe këthejmi prapë me njëherë me Nardin edhe ndryqimin. Koha të pjesa e shëndetshme e emisionit. Son të e kemi Ardin këto meneve. Ardi, tregonat, qka ki vendos me pregadit? Sot ku vendos me pregadit një smoothie, që zakonisht e bëj edhe në mëngjes, po dhe gjatë ditës kur naj vakt e bëj skip shkoku i punës. Mundon na mi përfshi me protein, me fibra, me karbohidrate komplet. Po fillimisht, po filloj me qëmsht. Qumshtin zakonisht e marrë 1.5 ose 0.5, varsisht, po kush do me shtu pesh, zakonisht i preferoj me shku përmi 1.5. Kjo shkon si pas shijes, unë e vendohu si zakonisht me bu me frutat mollit. Ishte edhe pak jogurt grek, që përmbon shumë protein, është kogja shneqme. Shkoku i omlit për mes me përdur sheqer, ishtu i mjollë. Kjo është dhe pak shije personalion, personalisht shkoku i shijes, ishtu edhe pak ekstrakt vanilës. Për pak fibra, ishtu edhe oats. Edhe për ma shumë shije, pak kanel. Krejtë tove që bujmë blender. Varsisht për dëndësis, mundi me përdur si jogurt ose si smoothie. Sot kom vendos me bo si jogurt. Pastaj frutat që kanë met, mujna mi ashtu vi. Po thonë që nuk është shumë e fështirë mu përgatit, edhe është shumë e shneqme. I përmbonë gjitha mrena protein, karbohidrate, fibra. Për ndryshe që këtë kombinim, Andi, a shkon edhe me pastat, apo mundim i lirisht në vend të perimeve, mundim edhe me përdor pasta. E pse jo pastat pjen ki? A, për 2 minuta i ki në tavolin. Rap, qelem shelë qytë gati i ki. Pro dhe më vendor, mo, që a thot njeri ma shumë. Qëtu qenë kemi me supe, me sose, me... Krejt, krejt. Nishtë me mozzarella, njëm. Këqyrim pak që atje. Edhe qëto është gati, kemi sosin, perimet edhe mishin. Andi, a imi gati, unë e ti pëmduko ta me shku të venit e tavolina. Po,
Gjeresh da? Për që knojnë e për që ja thojnë muzikës, ato e di, sigurt. Te ushime të tash. O, që to kemi diçka. Nësa. Shumë murime për ty. Që njeri që ja thot kongë? Shumë murime për ty. Shumë murime, shumë murime, shumë murime për ty. Urime. Më nuve, a? Po i shpe. E ka pos të gashme. Urime. Urime, edhe një shumë. Falemderit shumë. Që është të qështi e meriton. Falemderit shumë. Edhe s'ki nevoj me kojnë. Këtë barë të savjeti ki bo? 23. Se i kom rajë. Me kojnë. Këtë alo kesh. Falemderit shumë. Falemderit. Urime. E shi jonë ka shumë e këtëtorte. Ky andi jonë. Qështu me dit lindje. Ja, që sa i thojnë prej supës dhe rinë ambëlsirë. Po tjetër kësi ma finësa. Përvec se premium baker i mund është me gjithë. Ama definitivisht qka s'ka, ne? Që kemi qokolat që e me qka është? Me mollë. Qështë e qëllojnë, ne? Që dhe? Qështë e muhra pjesën matë miren. Pas ka këto sa dush, këtë lojë. E, këto... Tevani. Ku është Tevani? Tevani është në Premium Bakery. Qka s'ka? Krejt lojët e bukës. Krejt lojët e mapinsave. E unë po du që tash krejt që ato pijata mi prëvu. Albina, fillojnë për teje? Po. Qysh keni hunger mapinsa? Jo, kjo mbas bukës. Okej. U mundova. Dersa une e shioj, a mund është pak bishë në pika shkurta me nga të regu për afërsisht qka përmbanë pjata? Po, piret kuptot me patatet fresta të zira, pastaj në blender, mishë i pulles, i... Me që të farë sosi me qep? Po, sosi me qep, me disa melmesa, me sësë soja, po. Se nuk i një që është mirë, për mendime në kërgjë njërit. Shumë e shishme, ha? Po shihet. Shumë e shishme që u qova në kom. Në ngërë kështu për qefe. Kua po dhutaj? Shumë... Që kësë sosë e shumë delikates. Po pak nga e ambla shkon. One që ha, për shumë, kam qef me përzi ambel me... Ambel me gjelë? Edhe menoj që është... Morshi e perfekt. Edhe one menoj që është një prishijeve perfekt. Shumë e shishme. A përshet që nuk është që s'pëdim? Ja njësa më mësu ka pak. Jo që s'pëdim, po që kjo është shumë pjatë e shishme. Një dytë shkollë me mjë ma. Ti mësa me knu, une. Po. Me thashtë ti mësa me knu. 50-50. Hajde. Tërëm. O, lumja... Lirë, si të rejë, Elisa bukure pas ke botë. Shumë e freskët, a? Ja, me perime, a dinë këse e kështë e une. Njëm. A mund është pak me nga të regu? Mishë është me mozzarella, mes. është përgu njëherë, është marinu me pipere dhe vegetë. Brokolit janë zinë në ujë me krepë. Pas taj veç i kemi vendosë të vendi ku ka qenë mishë edhe tomatinat gjithashto, sose me piper edhe pak veget, normalisht. Vegeta e pa... A ke përgatit në herë këtë receta jo? Me mozzarella mranda asë një herë, hera e pashu që e mësova sëtë një recetë prej kuzhinjerit. Mësë në mishë për mësani mas taj. Unë për vetë e se ti cilë ashtë pjata manjira. Tuk oke.
Tu kaka. Shpat t'i guhe. Shumë profesionale dhe që është dëllëse nësë dita asë në sjeku. Po ke të sakte dite që e ka gjerit. Qa t'i fitova në pikone. Unë u lidha pak për më rëndësi e di qka u botë. Më rëndësi unë e provova, ke shumë e shishme. Po. Dyjat kënë shumë të shishme, me shijet të ndryshme. Kjo pak gjerp të ombël, ajo ke me gjerp gjerp. Shumë këshyre e teme të mësja hoqë, po po, gjerp gjerp. Falimderit shumë. Falimderit për jube. Që ishit të njën pasion edhe profesion. Falimderit. Shumë moti kom pas që mi u pas edhe pikrisht që është edicioni familjar. E pikrisht që familja juj tashme saku e dëshmo një... Shumë e thonë, një familje të shëndosh, ju e një shembëli një familje të shëndosh, dhe për shëta kisha shumë qef që ju me qenë... Falimderit shumë edhe ne me knatësin matë madhe, kemi pranu ftesën me qenë pjesë e juja. Këndofshit gjithmonë. Falimderit. Këndofshit gjithmonë, ju këndoft zemre. Shumë falimderit. Eh, që, që a bërë njëri? Kur ke kësi mësafir? Oshtë probleme dhe me përfundu emisionin, sepse... Me qefin matë madhe një kësha me vazhdu dhe gjysmore dhe 40 minuta. Po duhet me përfundu. Falimderit shumë, i falimderoj mysafiret jashtë zakonisht shumë për prezencën e ty në këto. Andi, falimderit edhe urime ditë lindjen edhe njerë shpirë të falimderit për mos shumë. Unë duhet ta falimderoj po Drafkën, falimderit që na mundsoni ta kemi një emision të tilë. Falinderoj Shehon, ka që gjithmon kujdesën që shtëm me mbot mirë. Edhe falinderoj edhe vetën ma në fond, butikun Shi, nëse doni me uvesh që shto si gjysë, shtranë, si gjysë, e kom një farë butiku që atje të pejtoni edhe mundini me uvesh. Shumë dashni për ju edhe shifemi javën e radhës. Ushqimi është gjeja vetme që i mbledh njerëzit rreth tavolinës. Unë si aktore për shkak të orëve të gjata në prova nuk kam pasur kohë shumë për gatim. Para dy viteve, kur ka ardhë ftesa me qenë kandidate e garës për kuzhinë në Pasion e Profesion, e kam pranu me të parën. Super eksperiencë! Qaq shumë kom su sa që tash, ta që montoj kuzhinën. Prandaj, sot i kam thonë po edhe sfidës së radhës, të jem moderatore e këti emisioni. Dalimi mes aktrimit dhe gatimit është se në aktrim, gjithmon jenë rol, e në gatim je vetë vetja. E kur je vetë vetja, gjithmon vjen originalitetin pah. Si vjetë, do të kemi shumë mysafir me gatim. Njerës që nuk i keni pa shpesh në televizione, të sferave të ndryshme të cilët do të na tregojnë për ushqimin dhe do pregatisin receta. Unë jam Shengyl Ismaili dhe ky është Pasion e Profesion. Ky emision mundësohet nga Podravka.